Banor, gjatë gjithë ditës së nesërme, ju do të përballeni me situata të pazakonta në shtëpi. Ndaj të cilave nuk duhet të reagoni. Çmimi do ulet me 5000 euro pas çdo reagimi. Çfarë ditë arabike sot? Gazi, de la sala de los deseos. Gracias, muchachos. E kam këtu, të qarën për do qarën me bon. Banor! Banor! Gjyje! Më doli zemra fare. Jo. Ta shpishkoja pak afër, për nuk guxoja dot ta shifja. Se e dje që do prishesh e çdo gjë. Më kam marrë shumë malli. Po t'jetë situata... Po t'jetë situata... Në tëtë... Bomba, bre! Jësë të dhullë shumë, jam kërdarë për ty edhe pare të forët se një fitusë. Unë dhja mirë shumë, po... Më kishe mërë mali shumë. Më tha që jam kërdarë për ty edhe kjo është vlerësimi më i madhë që ka marrë deri më sot të kjo lojë, të kjo Big Brother. Pa për qafime të unë kur erda këtu. Po dha një lule në ferë, ja, sa aman moj lule verdhë. Mu vjen të këndoj të kërcej, moj goqa një. Po dha një lule në ferë, ua sa bukur këtu, sa bukur. Isha gati të shpërtheja, po duhet se s'duaj humbur loja. E mu duk vetja si kur isha pjestare edhe unë. To bananet i ke një ngrën gjithë kohën, se në rinojnë në freskojnë dhe në peqë. Po, ka marrë. Pasha ardhesia që nga momenti që do e takosh, kur mës do e lëshosh. Ti tho një qef, po një qelo qefi, po këtu që kërka, qëto të the moj moka. Pasa të një që kamë, zëtë më rritë. Po, luma ato që po jetojnë këtë gjë ka që të bukur, ka këtë mrekullueshme. Çandjesie. A të themi për zalet, që të qimë për të qimë. I thotë kikiriku, të ikë marë kikiriku. Unë i uroj shumë sukses të gjithëve. Ta fitoj kush është me i mirë, kush është me i forti. Rëgjën që. O, zalarkë që ishte. Regla, jam mirë. A i është pika ime e do. Ne, ja, kemi të një të gjithë, edhe ma të tënë të më të fada, dhe të prapo, të prapo të të të. Ka mërë malë e shumë. Gazi, po ku jemo e gazi. Që shohim 24 orë më duket sikur jetoj këtu brenda, po fakti që s'të kthej njëri përgjigje me këtë sfidën, shumë e vështirë kjo. Ja, na këngën. Është kjo kënga që bëhet këtu, ha? Po me kohë. Me sikur të rani çdo brenda. Detektiv. Ah, ja. Se mbajta do. Çka të pak më kënga është Romi. Ne do jesh duhet zgjohem. Do të ripushoj doni. Së të prek do më. Së është mua, Ben. Vetëm se unë kam në lojë, unë t'ju prek. Unë mund t'ju prek. Mund t'bëja 100 gjëra këtu, po duke e parë që ishte në atë gjendje, nuk i rezistoja do. Duhet pa tjetër t'a përqafoja, t'i jepja pak forcë.